Kras fiture së bashkiz lesh, partia socialiste ka rritur të dalë force par politike dhe në kshilin bashkjak. Në orët e para të mëngjesit të sëmërkurës, ka përfunduar procesi në mërimit të votave në lesh dhe si pas të dënave zyrtare të Komisionit Qëndror të Zxedjeve, partia socialiste ka marë 5.867 vota ose 9 këshëtar, e ndjekur nga partia socialdemokrate me 4.870 vota me 7 këshëtar, nërsa koalicioni bashk fitoj marritit të marë 4.422 vota e përkthyre 6 gjesh këshiltar, suprriz e këture zgjedjeve në lejsh ishte partia Kristian Demokrate, e cila mori 3.230 vota e përkthyër në 4 këshiltar, nërsa partia demokratike ka marrë 1.660 vota e përkthyër në 2 këshiltar bashkjak. Procesi numërimit të votove për këshilin bashkjak ka përfunduar edhe në bashkine mirditës, ku forcë e par politike ka dalë partia socialiste, duke marrë 4 këshiltar e ndjekur nga partia socialdemokrate me 4 këshiltar dhe koalicioni bashk fitojmë dhe partia demokratike me nga 2 kë Nërse në bashkin e Kurbinit, vion procesi numërimi të votave ku partia socialiste vion të kryesoj me diferencë ndaj forcave të tjera politike.